Cilat politike të kesh ego, për shembull, si e vetmja gjë që nuk duhet mendoj është që zoti Bari me naivitet ka shku te Berisha me idenë që do e zgjidhë kryetar, sepse deri më sot e kam thënë që nuk e ka përdorur njëri sa Liberisha, vetëm sa Liberisha i ka përdorur tjerët. Por ka një rregull moral, sepse unë nuk dua që të përsëritet 2013-a ku thoshin të bashkohet Alianca Qepësira vetëm të mundim sa Liberishën. Pra, të shkosh tek sa Liberisha është drejta jote legjitime, po do thuash që unë kam akuzuar kot babin e Xhenit. Un nuk kam asgjë që në akuzat që kam bër për marrveshje një kam me oligarkët. Un nuk kam jo, po jo kjo është gjë. Çfarë do të thuash? Një sekondë, një sekondë. Nga politikisht, moralisht, moralisht po vi të dy nga politika dhe nga politika. Çfarë do të thuash? Po të premë Zofia Liun, si të të përgjigjem? Të lutem, më fal. Shiko. Ka një gjë, është e drejtë. Ora do të thot, ky grup të thot, bashkë me gjithë tjerë, bashkë me Tomorin, këtë do të jetë që është me Berishën. Ora, unë do ta mbështes Berishën, është i fortë. Nuk më intereson fare në Grada. Nuk më intereson fare në Grada. Unë mendoj që ky na sjell mbështet, jam me këtë, është më e ndershme se sa të shkosh atje. Bëri deklaratë prapë që jemi pro amerikan, me pro euroatlantik, domethënë dhe ndërkohë ke një person i cili nga këto dy vende, nga këto dy, domethënë nga kjo lloj politike, nga ndërkombëtarët nuk vet fare. Tani o je këtu, o je këtu. Ndërkohë zoti Berisha sot e lëvdoi zotin Bardhi, por duhet thoshte që kanë bërë akuza për zotin Bardhi që për vrasin Elbasan. Ndjes, minimalisht ndjes. Ndjeset kam akuzuar kot. Tani akuzon një kot, akuzon dy, akuzon tre, katër. E di ku jemi. Gjua e urrëties ka bërë që demokratët sot dhe Tomori me gjithë të tjerë që e ka shumë vështirë turit me gjithë miqtë vet dhe me Elçanin që kanë qenë aty domethënë të ulen atje sepse gjua urrëties gjua urrëties bëjmë një kam dëgjuar erë kam sikur gjuhë Berishën ku ke qenë ke qenë jashtë or zotni o gimo po flasim politikisht apo do merresh për profilin jo nuk ka retorik politike socialo moral çfarë ka thënë nuk ka thënë o gimo nuk ka marrë për bisedë politike po tash tash gjithë gazi me Berishën këtë punë Allah më thuaj mua një pyetje po zgjidhëm pra ulëm atje nuk e zgjidhëm bëj një pyetje se po më dukesh si i madh po pse më gim po dukesh si njëri i kishës tani po flas politikisht gim tani nëse unë shkoj me drejtën nuk shkoj me fortin po ta ndaj fat kështu po mirë më mirë gim tash se e drejta është ai që thënë se dihet çuni lexon tash mos më thuaj mua që drejtën përfaqëson kë mbrapa çuni politikë sa Berishës Lulbash Pe çe morje bëri njëri tash. Po fort për drejtë këtu më bëu. Ati do të gjejmë Lulbashin. Po fort për. Ta ai po përfaqëson këtu. Ati do të gjejmë Lulbashin. Jo, jo, gim. Ti je direkt aty bro. Gim, indirekt. Ti ke thënë largohet Berisha edhe Bardhi. A do ta them tani që duhet largohet me që ke problem se ke thënë dyert televizor Sali Berisha duhet i larguar me kohë. Po do ta kesh thënë që në fillim. A, nuk po çeta shifon. Po ku di ti se nuk është vonë, jo. Me që po më teston, dëgjoj gim. Do të thënë largohet Berisha, largohet Bardhi. E duke fol për moralin? Po. Po. Unë e di që ti je njëri, me që po flasim, do lutani marrë veshje, ti je njëri i ndershëm dhe jeton. Dhe ti e di që ne jemi të dy njerëz të ndershëm me moral. Tani, njerëzit pa moral nuk mund të përfaqësojnë moralin. Tani ky këtu, që thua që ka dalë e drejta, që është pro perëndimor, që është pro amerikan. Jo, ti nuk e përmend. Por artikulimi jot të çon tek bash. Tani mos bëj një pyetje politike dhe lëm të moralit. Se njerëzit i zgjidhin vet ata. Çka thon gazi me të zgjidh vet me Berishën. Kthehemi këtu. Sot opozita shqiptare nëse do të sulmoj Edi Rama, e anashkalon do të potencialin e votuesve të Sali Berishës? Më thuaj po apo jo. Fol politikisht. Politikisht po të them këtë gjë. Ai që tu turim në flasim. Të gjitha akuzat ndaj Edi Ramës qëndrojnë. Problemi është, a mundesh, a ke ti moralin që ti thuash atij tetit ik, kur nuk e sqaruar një tuf akuza merr në vetes tënde? Po le ta bëjmë, unë po të pyes të më përgjigj këtu. Po se ka kohë të vim se duhet ta bëjmë në moment që ti mendon se duhet ta bëjmë. Unë nuk ka kohë për të bërë seri me të tilla. Gjim aksioni politik dhe gjua politike dhe gjua morale. Politika është atë drejt do mi nga njëra tjetra, ndaj e mirë thon. Se po diskutojmë rrafshin politik, vetëm me opozita është morale para se të ketë forcë. Mirë, mirë, është dhe forcë morale, është para elektoratit. Kthehet shumë morale. Jo, jo, se ka forcë morale që ka përcetë deklarata të tilla. E ka atë opozita. Një forcë politike që ka x vota, një lider historik, është si t'i heqësh Gjermanin, t'i heqësh Kohlin, t'i heqësh Merkelin, t'i heqësh Reaganin. Nuk qëndrojnë në krasim. Një minutë, jo, zotrojnë figurat. Çdo krasim çan zonë, jo. Zotrojnë figurat, liderët historik, kanë ndjekësit e tyre. Dhe në një vend që është postkomunist, të një parti socialiste, që në sytë e mi është vend i majtë, ti nuk mund të heqësh faktorin më të madh opozitar që është Berisha dhe thuash ne këtë se duam se është në Grada dhe vazhdojmë opozitarin. Por dhe mund e bën Berisha fitus. Vetëm jo. Mund të po ta them gjithkohë se të kim tash. Si vetëm jo. Me këtë çka kuptimi? Me gjithë demokratët bashkë, do të gjejnë mënyrë tjetër që të unifikohen. Si, po ai nuk do të morë këtu çështja është një. Sali Berisha kryetar. Edhe një. Është skem. O të morë.
çështja është Sali Berisha kryetari. Sali Berisha kryetari edhe një direksion. Sali Berisha kryetari PD-s. E sjell PD-n pushtet apo jo? Zoti Berisha. Po do ta kam thënë valla publikisht, unë kam thënë Fedira mua. Jo, ora se çfarë ndryshojmë komplet diskutimin. Zoti, zoti Ilja Gjodjo, mua mos më trillon në artikulime, unë jam shumë qartë të trillojmë në burse, po që që këtë marrë një para gjukuzë, zoti Berisha sot, po mirë, dakord, shumë mirë, zoti Berisha sot, vetëm një herë ka marrë fjalën, dakord, me këtë. Sot zoti Berisha do ta pranonë në realitetin politik, fakti që flitet gjithë ditën për atë, është opozitari kryesor. Kush e thotë? Po ta mbaroj, duke pasur, po po flas kot mos se kush po më. Po djersis duke fol, duke pasur aksion dhe mbylla, aksionet më të mëdha politike po, në këtë vend opozitar ka të drejtë dhe ai të diktojë marrëveshjet me njerëzit. Është logjikë politike. Ndryshe skem. Okej, okay, shumë mirë. A ka mundësi ta vazhdojmë si bisedë? Jo, jo, ska gjë tonë, sepse normalisht